e tani në vazhdim ftojmë konkurentët tonë të radhës në fushën e artit. Përshëndetje, unë quhem Morena Kuqi, sot kam ardhur t'i prezantoj disa vizatime që i kam bërë me laps. Vizatimi i parë është një sy që tregon gjithçka që sheh. Dhe vizatimi i dytë është një natyrë e qetë, ku mbi tavolinë gjendet një vazo me ujë, një tabull dhe disa fruta të ëmbla dhe të shishme. Atëherë më lejo që punimet e tua t'ja tregoj nga afër edhe juriz. Atëherë është nevojshme marrni. Po. Ndërkohë e presim edhe vlerësimin final. Morena Kuqi. Morena Kuqi. Ti se vazo, apo? A i se vazo kësaj? Po. A i se vazo? Po. A mundeme me i thonë edhe... A mundeme me i thonë edhe ndryshe? Kavanoz? Ma ndryshe? Se din. Na, thujte? Kjo e ka një formë. Në Kosovë i thonë veksh, në Ilirid i thonë vorbë, bëse që edhe në Shqipëri i thonë vorbë. Pra, edhe qipë. Dhe më thonë, nuk është vetëm vazo, po i ka edhe disa kuptime tjera që mund të me Ilirisht me emru. Vizatimet janë të mira, edhe mund është me vazhdu. Po, e kje primi. Morena, dhe mua më la përshtypje kjo punimi jytë, kurse e tjetra ju alash shumë, edhepse kuptimi sa ishte i mirë, syri shetë gjithë shka, por kjo punim për mua do të thotë po. Faleminderit. Morena, ishim edhe prezent kur i punove këto punime, kemi për cilë si keni punuar, shpresoj që kesh fatë edhe të ecësh edhe më përpara. Edhe nga unë ke një po, suksese më të tja. Faleminderit. Shumurime. Urime suksese. Përshëndetje, unë që e më denin ngoshi, sot ka marrë tash për i talentin tim për futbol. Suksese. Skena për ty. Improvizoma një penalti, të lutëm. Një penalti. Hajde se kalu se e kje. Merë tupen. Merë zëmër, hajde këtu. Dinjan, unë e poshte ti që ti ke fillu me punu për diçka ma tre, me në prezentu njëve diçka ma të mirë. I kia të elemente, pesho që i kia ambicien për me në shfaq diçka shumë atë bukur. Po për deri sa ti pregaditë që ato, unë të presë javën tjetër. Urime. Faleminderit. Dinjan, kemi lëvizjet mirë, a?
nga ana jote. Unë shpresoj që të shoh edhe në fush se si demonstron këto. Do të shihemi javën tjetër, besoj. Faleminderit. Urime, suksese. Faleminderit shumë. Në vazhdim presim konkurentin e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje, unë quhem Oran Goshi, sot kam marrë tashmë talentin tim për futboll. Shumë suksese. Mirë është ora. Atëherë ja ku e pamë edhe performancën e djalit, ndërkohë e presim vlerësimin e jurisë. Oran, ne kena bu një marveshje. Unë du të ebë një po, nëse ti më premton që jepë në arshme, do të performon diçka bashkë me vlohë, do të punoni në qifte. Gjaksa jove, punoni diçka, i zhonglimin e topit, mbajtja e topit me të dy, pranimi i topit, pasimi i topit, këto elemente të ushtroni më tepër edhe në dyshje pres javën e ardhshme të punoni. Në rregull? Faleminderit. E di çka pashtë ti? Nuk e bar topin vetëm me një komb, po me dy kombët. Dy kombët funksionojnë për të njëjtin interval kohe. Vesh po, vesh vazhdo, javën e ardhshme kërkojmë sinqerisht dytë me performu me vlohën. Hajde, përshëndetje. Faleminderit. Ata që deshta me thonë, e tha kolegu im, Gania, në këtë rast, unë e kisha pas dëshirë të ju shoh juve së bashku me vlohën, edhe të punoni shumë ma shumë. Shihem javën tjetër. Faleminderit shumë, urime dhe suksese. E tani vazhdojmë me konkurentën tonë të radhës në fushën e këndimit. Kur është ore jam, vlohën si drita e kam, gjithë na kanë zili, sa duhemi unë dhe ti, edhe unë në shkollë ku shkoj, gjithë radhëzi i shikoj, dua plot dashuri, vlohën tim plot lumturi. A, sa e lumtur jam, vlohën si drita e kam, bota na sjell dëshira, jam më e lumtura dhe më e mira. Një këngë kushtuar vllahut. Tash ke qenë më e mirë. Faleminderit. U bë mirë që të kthyen. Tash shumë më e mirë ke qenë. Po, e kje po për mi, hajtë. Faleminderit. Lërsona, edhe pse kishe munges të këtë të muzikës, ti interpretove bukur dhe teksti ishte shumë i mirë. Faleminderit. Unë besoj që javën e ardhshme do të shoh me instrumental dhe do të jesh më mirë. Suksese. Lërsona, shpresoj që në të ardhmen ti edhe stresin do të hekësh, edhe kënga do të interpretohet mirë, së bashku me instrumentalin, edhe shpresoj që kesh sukses edhe ta kesh vllahun që ndoshe mirë. Faleminderit. Urime dhe shpresoj që edhe vllahun e ke bo krenar. Faleminderit shumë. Suksese, Lërsona. Të dashur miq, tani është momenti që të bëhet edhe vlerësimi i konkurentës tonë Elsa Fondaj.
Ajo e ka përfunduar gjithë sej punimin e saj që e ka vazhduar nga java e kaluar, të cilën e kemi këtu fëtë balkoni. Juria gjatë gjithë kohës e ka pare dhe drejt për drejt punën e saj dhe prandaj presim edhe një vlerësim prej tyre. Unë e vajzu si dëshiroj gjithë të mirë dhe suksese edhe tutje. Tërkohën e kam përcjell, vajza është e shkëlqyeshme, vetëm suksese, shpirt edhe urime. Elsa që nuk din të lodhët fare, po na prezenton vazhdimisht punimet të bukra, ga java në javë, sot e përfundoj e FC Balkonin, e bërë ashtu si që duhet të jetë një logo, një kampioni. Unë shpresoj që edhe ti të jesh kampione me këto punime. Urime. Elsa, të përgëzoj për punën e dorës tuaj, shpresoj që edhe figura tjera të jenë në rallë, edhe një herë urime dhe suksese, shpresoj që kesh fat në jetë dhe të vazhdosh me punime tjera. Suksese. Elsa, fjala është për ty. Mundesh më na prezantu punimet cilat i ke bo? Faleminderit. Punimi është natyra e thjesht, po ashtu edhe logo e urgjencës së Suarekës, po ashtu këtë javë kam përfunduar edhe natyrën tjetër. Kjo është Kosova Hope, logo e organizatës amerikane kosovare që i ndon 100 bursa për nxënësit e klasave të mesme në shkollën e mesme. Po ashtu edhe simboli për gjenocidin në Kosovë, logo e FC Balkanit për kampionave yjet tan. Po ashtu ish presidenti Ibrahim Rugova, aty është koba ikona qytetit, të cilën ja kam dhuruar për ditëlindjen që e ka pas. Po ashtu është Skënderbeu dhe ky është gjogjim i ndjer. Atëherë shohim që këtu kemi edhe një piktur nga ana jote e cila është e pazbuluar. A mundesh të na zbulosh çfarë fshihet prapa saj? Cila është surpriza që na pret? Këtë punim e kom përfundu me ndjenjë dhe krenari për familjarët e ish policit Afrim Bonjako. Dëshmorit tanë më të ri. Faleminderit shumë. Përgëzojmë të punim e sa. Falenderojmë shumë Elsën për punimet e saj atë realizuar. Një herit e falenderojmë shumë edhe për punën që e ka bërë si dhurat dedikuar familjes e erojt tonë të Kosovës, ish policit Afrim Bonjakot. E tani në vazhdim, do ndrojmë pak atmosferë dhe në skenë ftojmë konkurentën tonë në vallëzim.
Atëherë si duket, Suelen e kemi talent edhe në vallëzim, por për më tepër, presim edhe vlerësimin e jurisë. Si gjithmonë, nga fillimi që të kam përcjellë, je e njëjtë, je yll në skenë. Sinqerisht po të them veçurime. Suela, performove shumë bukur. Vjeshja shumë e bukur, koordinimi i këmbëve duarve shumë i mirë, buzëqeshjen e ke, një valltare shumë e bukur do të jesh dhe shumë e ndritshme në skenën tonë. Suksese. Suela, të përgëzoj, ke treguar një performancë të mirë, ke treguar një valle të bukur me veshje të bukur, dëshiroj suksese edhe më tutje. Shumurime dhe suksese në vazhdim. Suksese, Suela. Të dashur miq, pa humbur kohë, ftojmë në skenë talentet e cilët do të paraqiten në kategorinë e aktrimit. I mirëpresim. Ja bëjmë i gati se do të na ikë fluturimi. Mblidhi rroba ti unë që vetë atëra shpresë. Qka ishë përndove këto libra? Esë përgatitur për Gjermani. Fluturimin e kemi në 12:30. Mos rikot, apo dëgjon, me ty po flas. Babi, a do shkojmë te këndilorave? Jo, me babin, do të ikim në Gjermani. Po a ka këndilorave atje? Po me babin, të gjitha janë atje. Andaj po shkojmë atje na. Po shkollën time, si do t'a lë? Lëri te ketë tua, ngritë të thash. O të kam thënë edhe ty edhe babit, o nuk vi, kotë më losne. Shpresa, serios, dhe është e paska, asë që është përgatit. Eja ikim ne, pas 3 dite vjen me dojnë e vetë. Qika gjyshës, hajde, banu gati, se nuk i koma. Gati jam gjyshe, veç përshkojt përshëndete me dritë. Ku po e që fotografin e gjyshit? Aj kur se ka dosh mërgimin, për këtë vend ka luftu. Eja, blidhi lodrat se po ikem. Të lutë mami, a mund t'i marrë edhe lodrat me vete? Të bak të t'i kem kujtim nga Kosova. Jo, sepse s'kemi vend ku t'i fusim, për mere vetëm abetaren. Haj qika gjyshës, se lodra ju blim babi atje. Non, dorkën e ke gati, të pak të mësu lodhe dhe sunte. Nusja jem, qika jem, të kom pas edhe nuse edhe bi, vështirë do t'a kem pa ty. Rruga hajrit ju qovë birë. Haroni gjyshën, mos e haroni as gjuhën. Shpresa, shkojt e drita, mos e haroni. Rruga harit ju qoftë të birë, ju forcoftë zote. Babi, a nuk do vje gjyshja me ne?
Ah, mui qika mamit, shumë pytje po banë edhe ti. Zot shte lokës, mikën e ma lanë folen thot. Nan, bukën e ke gati, kur të dush ha darkë. Po ku i hahet nanës, ku sof. Dite sodi kanë ndryshu. Nesër do shkojmë te varri i gjyshit për vizit. Do t'i tregoj se Kosova veç dy njëri jem tu i shiku. Regull, që se në regull. Vino e kem pos vlame. Moni me vazhdu pa muzik, e lidhe mas ne, vazhdojnë. E ja të tërgoj që arpunova për festën e flamurit. Nesër, do shkojmë të varë gjyshit për vizit. Shumire pas ke menu, moj bi. Do t'i tregojmë se Kosova me shumë shtëpi e palate të larta deri në qiell është ndërtu. Por të gjitha me drynja nguju. Natën, dritarët janë pa dritë, sepse njerëzit kanë ikë, në mërgim kanë shku. Këtu janë veç pleqët, edhe jo. Guri rënd peshon dhe në vetë, kthehuni, mos e lëni Kosovën shkret.
Atëherë falenderojmë grupin e aktoreve të Suharekës për një performancë që na sollën tepër rëndësishme dhe emocionuese. Një herë na dhanë edhe një mesazh i cili fatkeqësisht në vendin ton tashmë është një realitet i hidhur. Po e marrim edhe vendimin e juristë lidhur me performancën. Keni qenë më të mirët sot. Faleminderit. Më të mirët. Sinqerisht më keni bërë me lot. Më nisë tashmë ju të regu, ju kisha shti për sëri biqajt. Pse më bëtë me lot. Por e keni dhe një mesaj jash zakonisht mirë kombit, në barë kombit. Të gjitha ta që do të shofin këtë emision, sinqerisht do të keni lëvdata. Jeni të mrekullu shumë vesh vazhdoni. Faleminderit. Ju vetëm se e keni dritën jeshile edhe jeci para, por një gjë duhet t'ju them që keni qenë tetë në nivel dhe tetë performancë të bukur keni paraqitur. E vetëm një dallim ka qenë vetëm skena që ju ka përmbushur edhe më shumë krahas skenës kalume. Ju përgëzoj dhe ju uroj sukses. Faleminderit. Keni qenë të mrekullueshëm, thjesht nuk kam koment, ju dëshiroj suksese. Urime dhe shumë suksese në vazhdim. Faleminderit. Suksese. E tani për fund, e ftojmë dhe njëherë Jona Krasniqin të na shoqëroj me një pikë muzikore. Pieces, skin to bone.